Përshëndetje të gjithëve nga unë Nela, mirë se vini këtë mbrëmje në programin Familja 7, kam bërritur sërish fundjava dhe dëshirojmë të jemi shoqëria juaj sonte. Këtë mbrëmje i ftuari ju në studio është pastor Martin Voegelin, një teolog, udhëheqës shpirtëror në shumë vende të botës si Gjermani, Zvicër dhe Kinë. Voegelin ka qenë në drejtimin e disa organizatave misionare në vende të ndryshme të botës. Ai ndan sot me ne pasionin për të ndihmuar drejtuesit të rriten shpirtërisht. Pastor Voegelin, mirë se erdhët në studio. Faleminderit. Përvoja juaj në mision është një përvojë gjatë dhe shikuesit që po na ndjekin në këtë momente me siguri kanë diçka për të mësuar nga shërbesa juaj e palodhur. Si nisi ky mision fillimisht? Well, this is a long process actually. But it started already when I decided. Ky ka qenë një proces i gjatë, por ka filluar në adoleshencë kur vendosa që jeta ime duhet i përkiste Jezus Krishtit. Ai do të ishte Zoti im dhe unë do ta ndiqja kudo që do të më dërgonte. Pas pjesës së parë të karrierës sime profesionale, unë ndoqja një shkollë teologjike dhe atje ndryshoi domethënia që kisha për misionin në botë. My understanding of God's mission in this world has broadened. I realized He has a global plan. Unë e kuptova që Zoti ka një plan për gjithë globin dhe ai donte që unë të isha pjesë e planit të tij. Kështu që u informova për atë që Zoti po bënte në botë dhe se si po i përdorte njerëzit për të ndërtuar mbretërinë e tij. Mësova për dëshirën e tij për çdo gjuhë, fisë dhe vend që përfaqësonte atë në këtë botë. Language in every tribe, in every country, a community of people who represent him in this world. So it took then and after. Pas 7 vitesh më kërkuan që të bëhesha drejtuesi i një organizate misionesh, e cila po operonte në vende të ndryshme të botës. Unë kuptova se si Zoti është aktiv në botë dhe unë mund të jem pjesë e kësaj. Ishte një privilegj për mua. Pastor Voegelin, për vite me radhë keni qenë edhe pjesë e shërbesës Global Focus Global. A mund të na tregoni më shumë për eksperiencën tuaj në këtë shërbesë, për rolin tuaj përgjatë këtyre viteve? Yes, especially in the Western countries, we realized how often. Ne kemi parë se si kishat në Perëndin kam humbur vizionin e tyre për misionet. Ata nuk janë më të shqetësuar për fqinjet e tyre që nuk e njohin Jezus Krishtin si shpëtimtarin dhe Zotin e tyre personal. Bashkë me OMN, organizatën Operim Mobilizim, ne ngritëm një shërbes në Zvicër për kishat lokale që të përtërinin më tej vizionin e tyre dhe të ndihmonin të kuptonin se misioni nuk është një aktivitet. Mission is not just a program to do an activity you have to integrate in your church program, but Ju duhet të integroheni në programin e kishës, por në të vërtetë misioni është dëshira e Perëndisë. Ai ka një mision. Misioni i Zotit është kisha si përfaqësuesi i tij në këtë botë dhe gjithashtu të ndihmojë njerëzit të kuptojnë se Jezus Krishti është Zoti dhe shpëtimtari i të gjithëve që e ftojnë atë në zemër. Of everybody who invites him to. So mission is not really just an activity. Pra, misioni nuk është thjesht një aktivitet, por është më shumë se sa një pari, një identitet. Duke qenë se ne e duam Perëndin dhe ai na do, ne jetojmë si bijtë e tij dhe përfaqësojmë vlerat e tij. U tregojmë njerëzve për jetën e mrekullueshme që kemi në Jezus Krishtin. Të kuptuarit e misionit duhet të përtëritet në kisha. Prandaj edhe fokusi global ka ngritur këtë shërbesë. Global Focus was developing this ministry. Përveç shërbesës tuaj me Global Focus, ju keni shërbyer në misione të tjera edhe në shërbesa të tjera ndërkombëtare. Si ka qenë përfshirja juaj në nivel ndërkombëtar? Well, I have been working during my leadership. Gjatë punës sime si drejtuesi i organizatave të ndryshme në botë, dëshiroja të shihja njerëzit në organizata që të kishin misionin e Zotit në zemrën e tyre. Dhe se sa e mrekullueshme ishte që të punonin së bashku me persona të kulturave të ndryshme. With all kinds of different backgrounds and cultures. So I was involved. Unë përfshihesha kudo që kishat, grupet apo profesionistët ishin të interesuar që të gjenin mënyra për të ngritur lart vlerat e Zotit në shoqëri edhe për të ndarë ungjillin. And to preach and to share the gospel. So it is after all these years. Nuk është e lehtë të thuash pas kaq shumë vitesh se çfarë kam bërë, por gjithmonë e kam bërë me qëllimin për të inkurajuar njerëzit për të ngritur lart thirrjen e tyre nga Zoti në situatat ku ata ishin. In their given situation.
Cilat janë disa nga vendet ku ju keni shërbyer edhe na trego diçka për përvojën tuaj atje? Well, it was in Africa, like countries Angola. Në Afrikë, në vende si Angola, në Brazil, në Sri Lanka, në Kinë, ku me këtë të fundit jam ende i lidhur me një pastor që ka dalë në pension. In China, and especially with China, I'm still now connected as a retired pastor. Ati udhtoj 2 herë në vit për të vizituar kisha dhe të krishterët. Churches and Christians there. Po, të ndalemi pak për vizitat tuaj në Kinë. Na trego pak për përvojën tënde atje dhe cila është sfida më e madhe që është hasur kisha kineze? In the first place, I need to say God is doing wonderful things in China. It's a thrilling. Gjëja e parë që dua të them është që Zoti po bën një punë të mrekullueshme atje. Është një kishë që po rritet shumë shpejt, pavarësisht rrethanave. Zotit i duhet dhënë lavdi për këtë. Patjetër që ka shumë sfida në Kinë, sepse situata është shumë e ndërlikuar për kishat dhe popullsinë atje. Dua të theksoj një sfidë për pastorët e kishave në Kinë që jetojnë në një presion të madh. Kjo në lidhje me mënyrën se si duhet ta organizojnë jetën në kishë dhe atë në shoqëri. Edhe pritshmëria e anëtarëve të kishës është shumë e lartë. But on the other hand also because the expectations of the church members is very, very high. So if the church is growing very fast and all. Nëse kisha po rritet shumë shpejt dhe të gjithë mblidhen te pastori dhe duan të dinë prej tij si të veprojnë dhe të kuptojnë gjërat, kjo është lodhëse dhe sfiduese për pastorët e shumë kishave lokale. Një nga mundësitë që kam kur vizitoj miqtë e mi pastorë në Kinë, është që t'i ftoj ata për disa ditë që të triqen nga puna e tyre e përditshme dhe të ulemi së bashku për të dëgjuar Jezusin, fjalën e Perëndisë, për të lutur dhe për të ndarë. Ata ripërtërihen, motivohen dhe forcohen për jetën e përditshme. Gjithashtu, ata kuptojnë se nuk kam pse t'i bëjnë të gjitha gjërat vetë, por mund të lejnë Jezusin t'i bëjë gjërat përmes tyre. So they also realize it's not just that they need to do everything themselves. They can let Jesus do it more through them. So they learn to more relax. Kështu, ata mësojnë të i shërbejnë Zotit më të qetë dhe t'i ndihmojnë besimtarët kinez të mbështeten te vetë Zoti. Po ashtu të dëgjojnë fjalën e Perëndisë përmes Jezusit. Pra, ata nuk varen çdo ditë te pastori, dhe pastori mund të përqendrohet te puna e tij dhe t'i lërë ata të rriten në marrëdhënien me Jezus Krishtin. Pastor, edhe kishat shqiptare po rriten në fakt për gjatë viteve, po formohen brezat e parë të besimtarëve, po për ata që kanë interes edhe po na ndjekin. A mund të ndani me ne ato gjëra që një kish duhet të di lidhur me misionin? What I try to explain with global focus is actually what I wish also for. Ajo që përpiqem të shpjegoj përmes fokusit global është e njëjta gjë që dëshiroj për kishën shqiptare. Që ajo të kuptojë se misioni nuk është thjesht një aktivitet, por është një identitet. Duhet të kuptojnë që Zoti më do, që ai e do kishën, që Zoti e ka pasur idenë e mbjelljes së kishave prej kohësh, që ai të lartësohet në një komunitet ku po jeton në bazë të vlerave të tij. His values in your society, then you fulfill God's mission. And so this would be Kjo është gjëja më e rëndësishme, që kishat shqiptare të mund të ndërgjegjësohen. Ashtu si edhe në Zvicër, ne kemi nevojë të ndërgjegjësohemi. Pastorët dhe drejtuesit e kishës duhet i bëjnë vetes këtë pyetje. Nëse e kemi këtë identitet, nëse Zoti kërkon të përfaqësohet përmes kishës sonë në shoqëri, çfarë domethënie do të kishte kjo në programin ton për aktivitetet tona? Jo sepse ne duhet bëjmë një program që t'i tërheqim njerëzit, o sepse ne jemi bijtë e Perëndisë dhe ambasador në këtë shoqëri. And his ambassadors in this society. Të lutem, Pastor Voegelin, a mund të na tregosh se çfarë ju solli në Shqipëri dhe në fakt cila është dëshira juaj për kishën shqiptare? The reason I came to Albania was that Arsyeja pse erdha në Shqipëri ishte sepse miqt këtu dhe disa miq ndërkombëtar nisën një trajnim teologjik të quajtur Seminari Martin Voegelin. Dhe duke qenë se drejtuesit e atij seminari më njohin dhe din që jam aktiv në mentorimin e drejtuesve, ata më pyetën nëse mund të vija për të folur për konceptin e mentorimit. And help them in their mentoring concept. It means the theological training at Martin Voegelin seminary is an Trajnimi teologjik në këtë seminar është i akredituar për edukimin teologjik. Por drejtuesit janë të interesuar jo vetëm në trajnimin akademik, por edhe për studentët që janë ose që bëhen pastor.
të cilët duhet të rriten në marrëdhënien e tyre me Jezus Krishtin. Pastors are also growing spiritually in their relationship with Christ. And so that was my desire to Ndaj ishte dëshira ime që të ndihmoja drejtuesit që të rriteshin në jetë. Dhe ne jemi në fillim të këtij koncepti. Është mahnitse të shohësh student të zellshëm. Patjetër që kjo është dëshira ime për kishën shqiptare. Të gjithë, çdo kishë dhe çdo pastor është pjesë e planit global të Zotit. That everyone, every Christian, but also every church, every pastor is part Në Shqipëri dhe kudo që Zoti po dërgon shqiptar, është plani që të ndihmojnë edhe të përfaqësojnë Jezus Krishtin. Kjo është dëshira ime e madhe. Këtë dëshirë kam për të gjithë, por për momentin ndodhem në Shqipëri. Not only for the Albanian church, but I'm here now, so especially for the Albanian church. Pastor, unë dua të të falenderoj dhe në fakt është bekim nga Perëndia, ju ka sjellë në Shqipëri për qenë një inkurajim për gjithë ata që po na ndjekin, por edhe për kishën shqiptare. Shumë faleminderit dhe suksese në rrugtimin e shërbesës tuaj. Faleminderit. Kisha është mision, ndaj le të jemi të ndjeshëm për t'u përdorur nga Perëndia në vendin ku jemi, në kishën tonë lokale, në lagjen tonë, në shkollën tonë dhe deri te kombet. Lutja jonë është që misioni të jetë për secilin nga ne pjesë e identitetit tonë më shumë se sa një detyrë. Qëndroni në vazhdim me programin Familja 7.